Ministria e Shëndetësisë u bën thirrje qytetarëve që të vaksinohen pasi varianti i ri Delta mund të dominojë në Evropë në muajt e ardhshëm. Megjithatë, qytetarët kanë hezituar ta marrin vaksinën AstraZeneca, duke pritur vaksinën Pfizer. Pas lehtësimit të masave, Ministria e Shëndetësisë ka vendosur që nga e mërkura të zgjatet orari për sallat e dasmave deri në orën 1 pas mesnatë, si dhe numri të ftuarve në hapësirat e mbyllura mund të jetë deri në 300 persona. Vaksinimi vetëm me llojin AstraZeneca bëri që javën e kaluar të binte interesimi i qytetarëve për t'u vaksinuar. Një gjë e tillë nuk u pret mirë nga qytetarët, për çë gjë reagoi Ministria e Shëndetësisë, e cila njoftoi se nga kjo javë qytetarëve do t'u ofrohet mundësia për përzgjedhjen e vaksinës në konsultim me mjekun e ekipit të vaksinimit. Pavarësisht njoftimit të ministrisë, edhe të hënën vaksinimi u bë pa pasur mundësi të përzgjedhjes. AstraZeneca, më dhanë qatojmë, më dhanë qatojmë, më dhanë, kur gjë tjetër. Jo, veç aty mutrat në veti aty, a e kje dozën e para dytën, thashtë parën, AstraZeneca, edhe kur gjë tjetër. Ndonë se institucionet po bëjnë thirrje për vaksinim, me gjithat ka qytetarë që nuk po dëshirojnë të vaksinohen me asnjërin lloj të vaksinës. Smut që jam, kërgjë jam, përse me marë, virusi ka kaluhe, shnash jam, vetë përse pa. Por krahas vaksinimit, në Kosovë vazhdon të eksistoj rëziku për paraqitjen e rasteve të reja me variantin Delta. Ministria e Shëndetësisë në një postim në rrjete sociale ka bërë të ditur se varianti Delta i COVID-19 mund të dominoj në Evropë, prandaj si pasaj është shumë e rëndësishme që të vaksinohen sa me shumë qytetarë, sepse vetëm kështu mund të shmanget vala tjetër e COVID-19 në vjeshtë. RTK ka dërguar pyetje në adresë të ministrisë për sasinë e vaksinave që ka Kosova në dispozicion, kontingentin e radhës të Pfizer si dhe variantin Delta, por të cilët nuk janë përgjigjur. Ndërkohë, kompania Pfizer sot i ka shkruar letër Odës së Mjekëve të Kosovës për ndryshimin e përbërjes farmaceutike të vaksinës, e cila ka efekt të shpejtë në trajtimin e disa sëmundjeve. Pfizer ka bërë të ditur se për shkak të alergjisë paraqitur te disa qytetarë pas vaksinimit, ka bërë që kompania të formuloj vaksinën pa laktozë. Si pas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, në 24 orët e fundit janë konfirmuar 5 raste të reja pozitive. Janë vaksinuar mbi 6.360 persona, derisa nga fillimi në Kosovë janë vaksinuar afër 261.000 qytetarë.